23 korrik. Perëndia do t'i plotësojë nevojat tona. Nuk u sollëm në mënyrë të çrregullt ndër ju dhe as nuk hëngrëm bukë falas nga ndonjë, por me mund dhe me lodhje qem duke punuar natë e ditë, me qëllim që të mos i bëheshim barë ndonjërit nga ju. 2 Selanikasve 3, 7 deri në 8. Mbështetja në Perëndin nuk bie ndesh me punën për të fituar bukën tonë të përditshme. Në të vërtetë, puna dhe aftësia për ta bërë atë janë pjesë e furnizimit të Perëndisë. Nëse dyshojmë këtë, duhet të kemi parasysh faktin që vetë Jezusi punoi. Edhe pse erdhi nga qielli dhe të gjitha gjërat i përkasin atij, ai punoi si marangos për vite të tëra, duke konfirmuar modelin që ju parashtrua njerëzimit e Zanafilla. Zanafilla 2:15. Në mënyrë të ngjashme, apostujt, duke jetuar me besim dhe duke ndjekur me gjithë zemër rritjen e kishës, punuan me zell natë e ditë. Ata refuzuan të ishin dembel ose të hanin ushqimin e dikujt pa paguar. Si shërbëtor të Ungjillit, ata e kishin të drejtën që të kërkonin të ndihmoheshin me furnizime. 1 Timoteut 5, 17 deri në 18. Megjithatë, ata mbajtën përgjegjësi për veten e tyre dhe praktikuan zanatet që njihnin, duke shërbyer si shembull për t'u imituar. 2 Selanikasve 3:9. Në mes të punëve tona, ne duhet të pranojmë se mund të abuzojmë punën në të paktën 2 mënyra, ose përmes dembelizmit, ose përmes varësisë të puna. Paralajmërimi te fjalët e urta vlen për ne. Përtaci nuk liron për shkak të ftohtit. Kësisoj do të lyp në kohën e vjeljeve, por nuk do të ketë asgjë. Fjalët e urta 24. Ose, siç thot Pali, ne nuk duhet të rrim kot, por duhet të kushtojmë po aq kujdes fjalëve të psalmistit kur thot: Është e kohë që ju të çoheni herët dhe të shkoni vonë për të pushuar dhe për të ngrënë bukën e nxjerrë me punë të rëndë. Psalmi 127:2. Po, ne duhet të punojmë me duart tona. Megjithatë, nëse nuk po punojmë për lavdinë e Perëndisë, ne vazhdojmë të mundohemi me një ritëm të edhshëm, por më kot. Kjo nuk bëhet askund më e dukshme se sa kur shpërfillim parimin e shabatit. Asgjë nuk e zbulon më shumë mosgatishmërinë tonë për ta pranuar fjalën e Perëndisë dhe për t'i besuar atij për furnizimin e përditshëm, se sa kur e shkelim urdhrin për të punuar 6 ditë dhe për të pushuar në të 7-ën. Ligji i Përtërir 5, 12 deri në 15. Pse mendojmë se duhet të punojmë gjithë ditën, çdo ditë? Përgjigja, për ta thënë hapur, është sepse e kemi të vështirë të besojmë se Perëndia do t'i plotësojë nevojat tona. Nuk duhet ta gjejmë sigurinë në punën tonë, por në Perëndin që siguron si punën, ashtu edhe mjetet për ta kryer atë. Në kulturën tonë materialiste, nuk është e lehtë të punojmë me besnikëri ndërsa mësojmë të jemi të kënaqur me pjesën që na ka dhënë Perëndia. Kaloni disa çaste për të reflektuar mbi punën tuaj, qoftë kjo në shtëpi, në fushë, në fabrikë apo në zyrë. Në çfarë mënyrash tundoheni për të qenë dembel? Dhe në çfarë mënyrash për të qenë të varur nga puna? Si do të duket në jetën tuaj të punoni fort dhe t'i besoni Perëndisë? Në një botë që ka rënë në grackën e materializmit, kënaqësia juaj, në punën tuaj dhe në furnizimin nga Perëndia, do të jetë një dëshmi bindëse e dashurisë synore, e cila është e vetmja që na ofron kënaqësi të vërtetë.